Po porosia jon nga kjo protestë është që rastet e montuara si sikur se dihen, të zbardhen ashtu sikur që e meritojnë, e jo ashtu si ju kuvenon politikanëve apo pushtetit. Për shkak se e thash edhe më herët, ne kemi prit një pushtet ndryshe, jo si ki, edhe pse vëmëroja i denoj apo i montoj, njëjtin vendim po e ve edhe Lidhja Socialdemokrate, ashtu që nuk ndryshoj, do më thonën, politika e Gruevskit me këtë momentalisht të Zaivit. Ne kërkojmë që urgjentisht të rastet zbardhen edhe të lirohen njërës të pafajshëm cilit po vujnë dënime me loj burgosje dherin burg për jetëshëm. Deri kur do të vazhdojnë shqiptarët e Maqedonisë protestojnë kundër rasteve të montuara? Po, besoj se nuk ndalën protestat për deri sa nuk ka drejtësi në shtetë. Pa morë parasysh se cila parti vjen në pushtet, pa drejtësi nuk ka asë qëtësi, sigurishtë.